أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Si çdo gjumon, vazhdojmë dhe sot me lejnë Allah të zëvajgjel, me spjegimin e jetës e sahabëve të ndershëm, radi Allah ta'ala anhum e gjmaim. E sot me lejnë Allah të zëvajgjel, do flasëm për një sahabi, që ndoshta pak është i njofësër në popullin ton, edhe pse e dhe më thane ka pranu islamin shumë herët, mirë po, emni ti ndoshta nuk është shumë i përfolur, quhet Khalid ibn Sa'id ibn Al-As. Emni këti sahabiju që ne sot do e spjegojmë është Khalid ibn Sa'id ibn Al-As radiyallahu ta'ala anhu. Dhe më thonë baba i ti që vëtë Sa'id, dërsa gjyshi ti Al-As. Kë sahabin dërshëm siri, më thonë baba i ti ka qenë me nam shumë të madhë të Kurejsht, ka pas shtëpin largë haremit Mekës një periudhë, dhe më thonë jo e afert shumë me haremin, mirë po dhe më thonë ka bo pjesë në të Kurejsht, dhe ka qenë baba i ti një njëri që ka pas shumë pozit lartë, sidomos të fisi i ti, po gjithashtu dhe edhe të Kurejsht, sa që kur merë vesh për ardhjën e Islamit edhe për filimin e davetit për nga merit sallallahu aleyhi vesellem, e merë fisin e ti komplet, dhe më thonë edhe djemët e ti, edhe veshët që mas mire, edhe një farë amame që e quinë ata, apo mahramen që të këne, e vesh një mahram të të kuqe, edhe niset baba i ti për me shkun harem, dhe më thonë për me shkun qabe. Në anën e djathë ti, thot i ka pas djemët e ti, në krypë i ty në ka qenë Khalid ibn Sa'idi, ibn Al-As radiallahu anhu, dërsa në anën e majt i ka pas parin e fisit ti, disa dhe më thonë djelmoshat fisit ti, edhe për shkon në Mekë. Kur për hynë në harem, dhe më thonë, për nalën edhe për takojnë njerëzit më me nëndë Kurejshve, si Ebu Sufjan ibn Al-Harbi, Utbe i të bën Rabia, Ebu Gjehel ibn Hishami, e shumë tjerë, dhe më thonë, për takojnë edhe për jalirojnë rrugën ti babës tina, Sa'id ibn Al-Asit, edhe për ullët në njën e qabës, thot edhe ka qenë asi njëri që ja kanë qujtë dhut tajgjë dhe në pranari i kapeles, më një fjallë, se tajgjë të një kapeles, nga se thot, në qëfë se e ka vesha një mahrame me një njërë, s'ka guzua shkosh prej Kurejshve, se dikush njerëzve me ke aty me e vesh qatë njërë. Dhe në qësi nami ka pas si mburi, ka pas tek populli i ti, thot edhe ka fillu me i debatu Kurejsht. Ju ka thonë, kam dëgju që ka ardhë një djalosh, një Muhammed edhe pëthirë me një fe të re, edhe kam dëgju se Sa'd ibn Abi Waqqasi, radiallahu anhu, thot e ka pranu islamin, po një kosisht thot, ja ka qa thot kokën një Kurejshit, për shkak se nuk e kalon më u falë në harem në qabe, thot, dhe më dhonë kështë, Sa'd ibn Abi Waqqasi, thot, e pas ka raf një Kurejsh, thot, ta keni me dije që në qofse ju, thot, Kurejsht e lejoni Muhammedin, sallallahu aleyhi sallam, me bo dhe më thonë, davet lirë, në Mekë, për shkak se është i Benu Hashimve, thot dine që une nuk jam prej atyre njerëzve që e lejoj kësisoj me usi i lajtë, dhe më thonë Mekën, më menim burje për ju drejtohet Kurejshve, thot pasha latin edhe ozan, bon be, që une nuk do e lejoj kësisoj, dhe më thonë Muhammedin sallallahu aleyhi sallam, që ajtë silët i lirë dhe të bënda vet i lirë në Mekë. Edhe, ju në këthim brapa, Sa'id ibn Al-Asi është këthim brapa me gjithë familjen e ti edhe fisin e ti, kam betë në harem në Meke, Khalid ibn Sa'id, djali ti kë Khalidi që ne sot e kem tem, radiallahu anhu, thët edhe kanë, është nalë edhe po merë lajme për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, njerëzit për i dhanë lajme të ndryshme, disa ashtu, mirë po thët, këto lajme që mi dhanë njerëzit nuk ishin asë shumë, dhe më thonë, të rana për Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, saqë, sikur se që e kishte atë hasedin, atë zilin, atë mlefin dhe i Muhammedit sallallahu aleyhi sallam baba im. Thët edhe pas hulumtimit gjatë tërë ditës, thët jë më këthyjnë bramjet, më thënë nuk kam ujtë me marë dhe më thënë të aman një lajmë edukat, dhe më thënë që me marë një lajmë edhe një vendim tina, thët edhe jë më këthyjnë bramje të shtëpia im. E ka pas adet kësë, Khalid ibn Sa'id radiyallahu anhu që me përshëndet babën e tij sa që ka u kthyr prej udhëtimeve. Mirë, po thot këtë radh nuk e ka përshëndet, ka shku thot me ranë shtratin e tij dhe nuk po e zën gjumin natën.
nuk me zënë gjumin natin për shkak se po friksohet që mos baba i tij pe ja bën një atak, domethënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, edhe mos diçka po ndodhe keqe. Nga se baba i tij e shpreh domethënë mllëfin më të madh që mundet në pas dikush ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thotë edhe nuk e ka zënë gjumin gjatë tërë natës, mi po thotë e ka kod gjumin edhe ka flajt. Një pjesë thot natës ka fjet, thot edhe është zgju duke u dridhur me një andër që e ka pa, thot edhe ka thonë, wallahi që kjo andër është hak. Thot e ka pa, thot në andër, gjehenemin, një lugin, thot, aqë të felë, sa që veç Allah zërgjë edhe në thelsin e saj edhe gjërsin e saj, thot në buzë të kësaj gremine të gjehenemit po dënë me uhudh, po dënë me uhudh mrenan ta, baba i ti, kjo Sa'id ibn al-Asi, po do në me eshty, pe eshtyn me të dy durt, me ranë gjehnem, do më thonë këtë zjarë, me të dy durt pe eshtyn, kjo po mënot më këthin brapa, kjo pe eshtyn, do më thonë po mënot më këthin, kjo pe eshtyn, thot kësisoj ka vazhdu gjerë, sa thot, thot në andër, thot kjo jom dërzu ma, jom dërzu që ma e pat vune e, më rashtë këtë farë greminit ma dhe gjehnemit, thot është ardhë Muhamedi sallallahu aleyhi wasallam në andër, është tjala, thot më ka kap për dore, thot edhe më kanë zirë prej gjehnemit, më kanë zirë prej gjehnemit edhe më kanë zirë, dhe më thonë, edhe këmë pështu prej kësaj gremin e gjehnemit. Thot në këtë moment më ka dalë gjumi. Thot edhe të nesrit më nxes, ju më shku, thot Meke, edhe adresa e parë që ka qenë, shpia e Ebu Bekrit, radiallahu anhu. Thot, o Ebu Bekr, thot kështu, thot e këmë pa këtë andër. Ebu Bekir radiallahu anhu thot, wallahi, thot Allahu azza wa jall, pëdej ka khairin, ta pas ka dasht khairin ti shumë. Thot pranoj fejnë Allahu azza wa jall edhe pasuaj Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, për shkak se kjo thot ka ardhë me dinil haq. Feja e vërtej thot që kam e mbizutru mbi gjitha fet, thot edhe kam e qenë shkak për ty, që ti me pas haqiz pëngjes mes teje dhe gjehnamit. Ndërsa baba jëtë, thot kam e ufut në gjehnam. Ashtu si që ka dasht të ty me të shty, thot kam e ufut në gjehnam. Khalid ibn Sa'id i thot, atëherë dërgom të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi alayhi salatu wasalam ka qenë në një haj, në një lagje e cila quhet Al-Ajjat, që edhe sot asaj ditë quhet Ajjat. Thot ka qenë duke bëj ibadet, nga se nuk ka guxuar me bëj ibadet çave, ka qenë situatë tensionuar. Do të thonë bëhet fjalë për 10-15 vjet ose 6-7 vjet të Islamit. Khalid ibn Sa'id nuk është domethënë punë periudha që ka pas me 5-60 vjet të musliman. Jo, është periudha e hershme më një herë. Thot edhe i thot pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thot në çka thirr ti o Muhammed? Thot unë e thras që me besu Allahun azza wa jall, që nuk ka zot tjetër përveç tij që e meriton me u adhuru, dhe se unë jam i dërguari Allahun, dhe se ti duhet t'i lash ata putna të cilat i keni adhuruar, të cilët as nuk shohin, as nuk nin, janë shurdhë mec, po as nuk bojnë dëm, as dobi, po as nuk e dallojnë, thot ata i cili i adhuron ata edhe ata i cili ai ja kthen shpinën atyne. Do thon mi i kthy putna, do thon edhe me adhuru vetëm Allahun azza wa jall. Atëra që thot ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Edhe hyn në Islam. Andra ti shkak që me hyn fen e Allahut subhanahu wa taala. Edhe fillon me sahabët me adhuru Allahun azza wa jall prej një lagje me një lagje tjetër, duke kërku dije prej me një vendi një vend tjetër, domthon shehtas është kjo punë, sikur se puna e koçakëve tëna që ka qenë më herët. Kështu ka qenë fillim Islami. Edhe baba i tij tash bëhet me rak, gase disa ditë ka munguar Khalid ibn Sa'id ibn al-Asi. Baba i tij ky Sa'id ibn al-Asi bëhet me rak për djalin e tij, e thotë se ku është Khalidi që disa ditë thot nuk është prezent në shtëpi, edhe i dërgon delegacion me ekshyrë se ku është. Atëherë e marrin vesh që djali i tij e ka pranuar Islamin. Tash paramenoa Mekasit edhe baba i tij janë të trondit komplet. Do një njeri Sa'id ibn al-Asi e pam që ka thonë çopse ju Quraysh e lëni Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me bë davet lir, na unë thotë se s'ku më lën. Donë është shumë umlefos me ta dhe ka pas një burrje. Djali i tij tash me pranuar Islamin. Kurejsh nuk e kanë paramendu këtë çështje hiç. Khalid ibn Sa'id me pranu Islamin, baba i tij thot i ka dërguar vllahun e tij, dy vëllezër i ka pas Omerin edhe Ebanin, edhe ka dërguar Rafi'in, një prej robëve tina me këshira dhe me këthynshve. Këtë sahabi të ndershëm. Shkojnë edhe e lipin në palazhet e Mekës, e gjojnë duke i bëj ibadet. Vëllezërit e tij gëzohen për shkak që e kanë gjetur, për shkak që ka bëj ibadet. Edhe i thonë që baba është i tij, me ngon që me artë të shvija. Nga se, kështu thot e kim urdhrin. Atëherë ky djalë
fillon edhe shkon te baba i tij te Said ibn al-Asi. Said i thot: "A ke lan thot fena, ke dal thot piri fesa, e sabata, an dinin e dini e abaina wa abaikum wa ajdadina wa ajdadikum", thot a ke lan thot, ke dal piri fes baballarve ton, gjyshve ton, thot edhe tabaate Muhammeden edhe ke pasu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Thot i ky: "Jo, jo", thot, "un amantu billahi wa rasulihi". Thot jo, thot, "s'kum dal befes, mun e kum besu Allahun azza wa jall edhe kum besu pe nga merin e ti". Thot edhe i kum lan këta putna të ju që as nuk nin, as nuk dëgjojnë, janë gur. Thot, "Qysh, thot, e ke pasu, thot, një thirës?" Thot jo, ka dal, thot, "se ky nuk ka thirës, qysh po menon ti?" Thot, "Kjo është njeriu sadik, është i sinqert në thirrjen e ti. Është njeri që po e përçon misionin e Allahut azza wa jall tok. Andaj mos e cilëson me një thirës veç. Është një njeri që po e përçon misionin e Allahut azza wa jall tok." Thot, "Edhe po na thirr mua edhe ty, edhe po i bën njerëzit nasihat, mua edhe ty edhe gjithë njerëzit e botës." Ky, thot, është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Thot, "Edhe unë po adhuroj Allahun subhanahu wa ta'ala." Baba i tij thot, "Jo, thot, ti dosh me lan fen e ti." Thot, "Edhe mu kthyn fen e baballarve tu." Thot, "Wallahi, sa të mrej mu një damar, thot, nuk ka mundësi që në të kthehem edhe të adhuroj, edhe të adhuroj, thot, latin edhe ozan ose putnat e tjera." Baba i tij thot, "Atëherë, thot, unë kume ta ndërprej riskun, s'ku me të funizu me ushime, me pije." Thot, "Kjo është çështja më e lehtë për mua, nga se, thot, një Allah që të furnizon ty, më furnizon edhe mua." Atëherë baba i tij nervozohet shumë, domethënë, i dhrohet me ta edhe e merr një shkop e godet, domethënë, në kokë. Khalid ibn Sa'idin e godet aq fort sa fillon gjakun mi rrjedh, edhe godet prap derisa, thot, trupi i tij mbulohet me gjak. Thot, edhe i thot familjes tina që me lidh me pranga, edhe ka lidh 3 ditë edhe 3 natë, thot, nuk i ka dhënë as me hangër as me pijë. Kur ju shku mas 3 ditë me vizitu familja e tij, edhe mi thon, pi thon se çysh e ki, thot, hallin e Khalid, familja e tij, thot, "Wallahi", thot, "u kënaqë", thot, me fena Allahut azza wa jalla dhe me nimetet e Allahut. Domthon pranga, ai u kënaqë, thot, me fena Allahut dhe me nimetet e Allahut, thot, "unë u kënaqa." Thot, "A mos e ke ndru, thot, pak mendimin?" Thot, "Jo, jo", thot, "as nuk e kam ndru mendimin, po as mendimi, thot, s'm ka ndru mu." Domthon na bashkë jena me mendimin, thot, "edhe unë edhe mendimi jam, thot, një jena, thot, s'ka mundsi, thot, me ndru." Thot familja vet, "po sigur ta ndryshe pak, thot, mendimin, mi thon disa fjalë të buta për latin edhe ozona, për shirkin, për kufrin, sikur tash që po lypim prej neve, domethënë që kufrin zgjo me përmend si kufrti, do të më qenë njëri, domethënë, pa që pis deri në pik fundit, domethënë, s'ka, domethënë, kjo shirk puna, puni ibadeti këtu." Ka thonë, "Jo, vallahi", ka thonë, "unë nuk thon fjalë për derisa është i kënaqur Allah dhe pejgamberi alayhis salatu wassalam me mua. Tjerë fjalë, thot, nuk thon unë. Bani çka doni", thotë ju. E marrin këtë sahabit të ndershëm, edhe e qesin çdo ditë prej shtëpisë ku ka pas larg Mekës, edhe e qesin në Mekë në zheg, domethënë disa ditë në vapën më të madhe të shkretinës. Çdo ditë që e kanë qit në njëtin vend, ky i ka thon disa fjalë të mëdha. Thot, "Elhamdulillahi alladhi akramani bil imani wa azzani bil islam." Thot, "Elhamdulillah, falëndrimi i takon Allah ta zogjil, alladhi cili akramani bil iman, që më kanë dërua me qenë pjestari imanit. Kanë dëru me qenë pjestari imanit, wa azzani bil islam, edhe më ka bo krenar me fejnë Allah të zërë. Ka bo krenar që të jam pjestari islamit. A ka ma krenar se me qenë pjestari dinit Allah të zërë, mira Allah të zërë në sejzde. Nuk ka, dhe më thonë, kjo nuk ka bo dërt, a thonë, "Ju, thot, veproni, qka doni, thot, me mu, se unë nuk e kam dërt, sepse, wallahi, thot, një moment me u hudhë në gjehnem, është shumë më e rëndë për mua se sa këto që jeni duke i bë me mua." Andaj, thot, "ju vazhdoni." Thot, më një herë, një ditë pas ditëve, thot, lirohet, ikë, domethënë, prej prangave, edhe shkon te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe bën ibadet, domethënë, në vende ndryshme, mirë po alhamdulillah prej Allah, thot, edhe vëllezërit e tij, Abani dhe Umeri, thot, e pranojnë Islamin edhe e lën babën e tij. E lën babën e tij dhe vin te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Tash baba i ti, thot, "Mu nuk unë kam jetë më vend Meke." Tham, baba i ti, dhe më thonë, njeri që i mlefos te, për e po më maherët, njeri që ka shi të qalam, dhe më thonë, para kurejshve, që në qofse ju e lejoni Muhammedin, unë e se lejoni, e kështu me radhë, fjallë tila, fjallë të mdhaja, e. Thot, "Mu nuk unë kam jetë, thot, me jetu në këtë vend, për shkak se djemë të mi, thot, kanë dalë për i fezë, dhe më thonë, djemë të ti ju kanë bo vehabi, dhe më thonë, tash me marë
qatë sahabi që të njarja me pru tash në kohën e sodit, djemë t'ju kanë prish atina, pse? Dëmëthane, kanë lanë fejnë e tyne, dëmëthane, pse? Kanë hymë fejnë e Allah të zogjel, ju në uzuë, tash ju kanë ba terrorista djemë t'ati, apo? Dëmëthane, kjo është, dëmëthane, histori që përsëritët. Dëmëthane, s'ka thonë, s'moja në me e tukë, sepse djallë, djemë të mi mu preshen, dëllën prej fejse, e lanë fejnë. Dëmëthane, sikur se sërë që ndodhë, që se dikush një prind i uzuët djalli, i uzuët vajza, aje bon dert kitë punë, thot, ku po shkon gjami, thot. Thot, po bon i badet, po shkon gjami, thot, ka më bo djalli terrorist. Ta është i si së më bo djalli. Po ka dalë më në buri dhe otë, si tja, ma mirë është që kjo djalli jotë, që i ka 25 vjetë, është mi e filu rënë, mi vetë vlasni i fejimin e këta vlasnin e besarin e këta vlasrit e këzonin, ta ka 24-5 vjetë i ka, në shkanë ma shumë. Mosha ma e keqe që mundit me ndodhë për një mashkull është. A ma mirë është që kjo vjen edhe me ndëgju një fjallë të Allah, ta së zëvajgjel, a ma mirë është me shkune për kafehane, vëllëta. Dhe në mëcanik tonë, edhe mëcanik të juvë, ku janë nësë atëmë? Në cilat vene janë, a vinë gjami me falë me boj badet Allah, apo janë venat ndryshme? E që të prishtë një vladi? Me logiku pak, mirë, po shejtane nuk e lendë. Edhe këti, djemë t'ju bënën ve abi, ju preshen ti, dhe më thonë këti Seidit, ju preshen djemë t'ju dullin për i fesat, këtë dhe onë e mos jetën në Meke, ku me shku, thë që atje me një fshat, dikon edhe u shku, ofër Taifit me një fshat, ka dek më shrek. Ka dek më shrek. Kur i jepet urdhër për pejgamberit alayhisalatu wassalam, me i largu sahabët me i qunë Habeshën, Etiopi, ky sahabi i ndershëm ka shku me gjithë gruan e tij, domethënë Aminatu bintu Khalafin al-Juza'iyyah. Gruaja e tij thot, kanë shku thot në Etiopi, ka qenë davetxhi i madh në rrugën e Allahut në Etiopi 10 vite. 10 vite ka bërë davet në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala në Etiopi, derisa kur ka bërë hijret Medine, veç muslimanët kanë qenë luftën e Khajberit, dhe më thonë ka kalu luftat ndryshme, lufta Bedrit, lufta Hudit, Hendekot, dhe më thonë luftat ndryshme kanë kalu, këtë duke qenë duke bo davet në Etiopi. Islam është gëzu te i masime me Khalid ibn Sa'id ibn al-Asin, thotë sa që i ka nda plashk luftës edhe pe i Khajberit, duke mos parë pjesë farën luftë, dhe më thonë. Edhe pastaj thotë e emran emir, të Jemenit, dhe më thonë, paramenohë, këtë sahabit në dërshëm, farëm, namit madhë ka poste për nga meri, a.s.m., për nga meri e ka emru emir i Jemenit, komplet. Thotë edhe ka qëndru emir në Jemen, gjersa ka vdek për nga meri, sallallahu aleyhu sallem. Pas dekis Muhammedit, a.s.m., thotë kë sahabit në dërshëm, elen, dhe më thonë, punën e emirit, vjen të Ebu Bekri, edhe, dhe më thonë, mer pozitën e lartë, ushtarake, edhe fillon me i luftu Romak në Sham. Fillon me i luftu Romak në Sham. Thot, ka bo luftat shumë tashra me Romak, ka qenë i njoftër për luftrat e ti, mi për thot, një prej luftrave të mëdhaje që ka qenë, thot, një natë për para, thot, ka dash me u martu, me një grua, dhe më thonë, muslimane, e ka bo aktin mirë, po gruja vetë për thot, sikur të ashtysh me aktin deri mas luftës, thot, jo, Allah, thot, për shkak se, ka mënësi që ma nuk ta komi. Ka di, dhe më thonë që, ka mënësi që luft, ashtë luft, ka mënësi që njerëzit të vritën luft. Pas martesës ti, thot, në mëngjes i ndalë dhe kanë luftu me armikun. Mirë po thot, armiku ka shka ku shkon vrasja e tina, e ka vra njerin, e ka po, dhe më thonë, imanin e ti, e ka po dritën, imanin e ti, është bo shkak që pastaj me pranu fejnë Allahot, subhanahu wa ta'ala. Kjo është, dhe më thonë, historia e shkurtur e këti sahabijut të ndërshëm, shumë pak i njoftur historia ati Khalid ibn Sa'id, ibn al-Asi, radiallahu ta'ala anhu. Do bitë që i marmi nga kjo dërsion, te për të mdhaja. Te për të mdoja që ja vlenë dhe më thonë të shtjelohën mirë. Dobija e parë është që në islam ndalohet në burja, si kurse që kanë dohet me babën e vetë, në burja, kryenitsia, marja me fisin, dhe më thonë, nacionalizmi të pruar, e kështu më radhë, kanë dohet me babën e ti, dhe më thonë, e patë në fillim që babë e ti ka marrë djemë të ti në kraun e djathë, të fare fisin në kraun e majtë, edhe përvazhën rrugët drejnë Mekës, i burur, me veshjet, mbretërve të Jemenit, e kështu më radhë, po që të qalëm para me kalive, po dhe në qëfëse ju, thotë nuk e ndalë një Muhammedin, unë, thotë jo ma i cili do e ndalë, e kështu më radhë, dhe thonë, po që të mburje e cila, thotë, bjenë këndështim me vetën e ti dhe kë njeri shuhët pastaj. Ky njeri me mburjen e ti, me kërënësin e ti, shuhët pastaj shkon vdes një në ofër Taifit si mushrik. Thoni, në islam mburja, me dimatsia, nuk lejohet përvecën në luft. Nuk lejohet me mbur njeri, përvecën luft, në më thonë mbur para armikut, këtë qështje për nga mera e sëram, ja ka lejuhe Ebu Dujanës, radiallahu anhu, luftën e Bedri. Thoni, nuk lejohet me mbur përvecën në luft. Andaj, kjo është një peri dobive.
Do bia 200 djerme ka këtë dersë është marrja e lajmit, sa ka rëndësi marrja e lajmit në islam. Gase Khalid ibn Saidi është nal Mekë, krejt ju në këthyje, pa, baba i vetë me gjithë fisin e ti ju në këthy, mirë po, kë nuk është këthyje dhe ka, është ndal me marrë lajme. Nuk ka rritë që ti marrë lajmet e duhuna, nuk ka rritë që ti marrë lajmet e duhuna që ta pranë e islamin në, në atë vend. Shumë ka rëndësi marrja e lajmit në islam. Allah azza wa jalla thot ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Thot o ju që keni besuar që ose vjen një fasik. Në njëri fasik është njëri i cili ju dhahiru bil ma'asi yujahiru bil ma'asi. Njëri që i shfaq gjunat haptazi. Ky quhet fasik, domethënë i dalë jashtë rrugës Allah azza wa jalla. Nuk është tema jone me përmend çështë cilësitë e fasikës se janë shumë. Mirpo Allah azza wa jalla thot nëse vjen fasiki musliman është mirë po i vjen me një lajmë, thot fete bejenu, vjen e rivajet fete thebetu, dhe më thonë, shqyrton e mi i lajmën, shtjallon e lajmën, mos merë një vendime pasaj mjë, me u pëndu prej vendimeve t'juve, e si mu marë lajmën, dhe më thonë, prej pabesimtarit, dhe më thonë, lajmën prej pabesimtarit smarët, smirët fare hisë për asysh, se aji njeri, dhe më thonë, mundohet, ata mashtroj Allahun a zërgjel, për nga merën e ti, e si është puna me musliman. Andaj, du të kemi kujdesin këto veprime shumë. Si do mësë kohën e sotit kur, dhe më thonë, rjetët sociale janë përhapta shumë, lajmet për një moment, dhe më thonë, e merë botën. Edhe pastaj i shë reagimet ndryshme në për Facebook, reagimet ndryshme në për Twitter, e kështu më radhë, në për WhatsApp e Vibera e ndryshme, dhe më thonë, i shë reagimet ndryshme për një lajmi që njështë i vërtet. Dhe thonë, për këtë arsye dhe të shqelohet lajmi i mirë, mos u gut me marrë vendime ose me qit fetva, ose me fol për dikend, ose me fol për një hoxh, ose për një dietar, ose kështu më radhë. Pa e vërtetu lajmin mirë, pa e vërtetu lajmin mirë, për shkak se shpesh po na ndodh që lajmi po del jo i vërtet. Kjo është për dobijë që nxjerrim nga ky ders. Dobija tjetër është që ne nxjerrim nga ky ders është ëndra e besimtarit. Siç e dini, ëndrat ndahen tri pjesë: ëndra të cilat vijnë prej Allahut azza wa xal, ëndra të cilat vijnë prej shejtanit dhe ëndra të cilat vijnë nga veprat njeriu që i vepron gjatë ditës. Andaj kjo ëndër ka qenë shkak i pranimit të islamit ti, për shkak se e kanë zjerë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej zjarë me xhehenemit edhe ka qitë në dritë. Dërsa baba i ti që e ka shty, dhe më thonë, është tjep me kuptu që ëndra ja ka bëmë të qartë që baba jëtë është në dalalet, edhe aji po që ty në xhehenem, mos e pasa baba në vëtonë. Për këtë qka ka thonë, nuk e pasaj, dhe më thonë, babën temi cili jem jep urdrat këshi, edhe mi i bo gjuna Allah të zogje. Baba i ti ka qenë pastaj prej atyri që ka vdekë si mushrik edhe ka pas veni në gjehnem. Dëmë thonë, andra ka shumë mërësi, si do mos në akhër zeman, për nga meri sallallari, sallem ka lajmru që, andra të besimtarëve kanë me dalë vërteta. Dëmë thonë, ashtu si që shetë, dëmë thonë, mas pak kohë, vetëm se vërtetohet andra ti. Andaj, ka prej besimtarëve cilat shohin andra shumë interesante, që edhe ju vjen derite, edhe vjen deri te udhëzimi ose vjen deri te çadi jo ngjarjet, cilën ashtu si e ka pa edhe del. Kjo është domethënë e 49-ta pjesë e profecisë e pejgamberllokut. Më tregohet për një amerikan i cili tash nuk më kujtohet emri i tij. Ka qenë profesor tash është për Davezijë ndaj në Amerikë, ka qenë profesor në një prej universiteteve të Amerikës. Njëjtën ëndër thotë ka pa 10 vite radhazi. E ka pa ëndër 10 vite radhazi. Me një dhomë, thotë një dritare e qelt në safin e tretë, më thonë dy safa para ti, njerëzit, po vjen një njeri me një farë mahrame, thot, po falen, kjo spedin, që ka është kjo, he spedin, thot, kjo me ta në saf, 10 vite e ka pot njëtën andër, asë s'ka një për islam, asë s'ka ditë kur gjithë, sa që edhe familjarët e ti, thot, e kanë pot njëtën andër, edhe familjarët e ti e kanë pot njëtën andër, thot, mas 10 viteve, është takohet me studenta musliman në universitetin që ka qenë, thot edhe, thot e ka po vetën e ti duke lexu, duke studiu, e ka pranu islamin. Duke studiu, duke lexu, e ka pranu islamin, ta shkojnë me falë namazin. Thot shkojnë me falë namazin, njëjtë të ndhëmë që e ka pa ndër 10 vjeta, e njëjtë të dritare, në saf tretë po qëndronë, po vjenë qa imami që e ka pa ndër 10 vjeta, me atë fanë, mahramën e ti, domthonë ka prej andrave që janë përgëzuese për muslimanta. Janë andra përgëzuese që me lehen Allah të zëgjer janë të mira, janë nga Allah subhanahu wa taala. Gjithashtu prej dobijës që nxjerrim është se Resulullah sallallahu alaihi wasallam yukhrijuna min adh-dhulumati ila an-nur. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili na nxjerr neve prej errësirës edhe na çet në dritë. Edhe ne kemi derën me qenë pjesëtar të Islamit, kemi derën me qenë pjesëtar të ummetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Do të falenderojmë Allahun Azza wa Jall ditën atë për këtë nimet të madhë që Allah Azza wa Jall na i ka mundësu me i ra atin sejde, me besu Allahun, me besu pingamerën, gjithë pingamerët e tjerë, me rezu historinë e pingamerit, historinë e këtyre njerëzve të ndaj. Është nderë për neve që e besojmë pingamerin sallallahu alaihi wasallam, përshkak se është ai i cili nxjerr njerëzit prej errësirës edhe i qet në dritë. Gjithashtu prej dobive që nxjerrme nga ky dars është shikone Ebu Bekrin edhe rolin e tij të madh që ka pasur në Islam. Ky njeri s'ka ditë ku me lyp adresë u shku te shtëpia e Ebu Bekrit. Shtëpia e Ebu Bekrit ka qenë adresë dijes, adresë elmit, adresë hoxhallarëve, më thon, adresë talebeve, më thon. Nuk sot cila shtëpi, domethënë mundesh me gjetë që është adresë e elmit, adresë e dijes, është shtëpia me dijes, alhamdulillah. Munda me thonë që shtëpia me dijes është adresë e elmit, adresë e dijes, adresë e fesë Allah të zëvëgjel, përshka këse këtu pëmësot feja, këtu pëmësot suneti për nga meri sërë Allah, se jetë asabëve, alhamdulillah. Thonë, Ebu Bekri ka qenë adresë e kharit. Andaj se cili për e nevet mundohet që ta bëjë edhe ai një adresë, dvetën e adresë të hajrit, shpija ti me shenë adresë e hajrit, adresë e elmit e di se kështu më rap. Gjithashtu, prej dobive që i mësojmë nga këtë dërsë është se këtë sahabin dërë shumë ka pas jetë shumë të mirë. Thot ka pas palat, shpi shumë të mirë, ka pas shtratin shumë të butë, ka qenë njëri që ka jetu para 1400 vete me shumë të mira. I ka lanë të gjitha, edhe ka shku ka jetu e prej një lagjes me një lagje, prej një lagjes me një lagje, prej një dhome me një dhome, duke ik, do më thonë, vetëm e vetëm me besu Allahum subhanu wa ta'ala, përshka këse e ka kuptu mirë, që kjo dunja është kaluse, ajo që jetë të Allah azza wa jalla është besimin e ta dhe veprat e mira. Gjithashtu prej dobive që nxjerrmi nga ky dërs është se Allahu azza wa jalla, shumë interesant lidhet, prej atëherë deri në kohën e sodit, i qënë ka njëherë disa njerëz i udhëzohen të familjet ma armike të islamit. Është shumë interesant, do njerëz që mas shumë të e luftojnë islamin, Allah azza wa jalla javë që në ka një leos, ka një herë mund në shpit tina, u zodikosh. Argument këndër i ti. Faraoni, kush ka qenë faraoni? Gruja ti ka u zu. Gruja faraoni të është u zu. Gjali e bëgjahlit, Ikrim e Ibn Abi Jahl, është u zu. Dhe në ka pas njerëz që e kanë urejt, e kanë me ten, me të në forës, e të në mundu me shu dritën a Allah, azza wa jalla, Allah ju ka qenë shpit islamin. Ose ky rast i sahabis, Khalid ibn Sa'idi, baba i ti është mlefos te për me islam, Allah e zëjtë tre djemë të ti e pranojë islamin. Edhe detyrohet me ikë. Në rast, kemë sa të dush Kosovë, sa të dush, kemë rast të tila, dë vlaznive që jo në dhëzue, që kanë probleme me familjet e tyne, ose ndoshta ata kanë qenë ndoshta armisht islamit, kanë folë shumë kundër islamit, kanë folë shumë kundër sunetit për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe gjithë në përmezlise, i kanë fy hoxhallard, ose kanë bëjë gjëra tila, Allah azza wa jalla ja dërgon shpe. Edhe ja mbyll gojen. S'ka më ai shumë flet, pse se dikush thot, po ti të i dje folë dhe sot i ki djalin gjashtë ose vajzën. Ja mbyll gojen. Si soi ka ndodhur me kët njeri u detyru ja ka mbyll gojen, s'ka mujt më thon, nëse ju e nalni mua, se nalni Muhamedit unë kom nalni, s'unë nalni, se ai tre djem të pranon Islamin ai u detyru me shumë ekën, me shku me dek, mushrik në Taif atje. Dobia tjetër që nxjerrim nga ky dërs është çdo sahabi që e ka pranu islamin popli i ti ka thonë, e ke lëshu fejnë, e ke, dhe më thonë, ke dalë për i fejnë. Interesant ka qenë, gjdo sahabi që ka pranu islamin popli i ti ka thonë, ke dalë për i fejnë. Kjo që ka thonë sahabët? Jo, ja, s'kena dalë për i fejnë, se na faktikisht s'kena qenë fejnë, heq. Po dhëtë, amen në bilahi o rasulli, dhëtë, kena besu Allahën, edhe për nga merin e ti. Dhënë, ta është jena hynë fejnë, ta është jena në fejnë, nëse majrët s'kena qenë fejnë. Ajo që ka qenë majrët nuk o fejnë. Ajo është loj, paganizm, dhe mëhon, gjë e kodë. Dhe në kjetë tjep me kuptu që inë në dinë në dëllahi el islam. Fejë të pranu me të Allah Azogjel është islam, Allah Azogjel kështu, vëmën jeb të ghi gajrë el islam i dinë. Fëla ju këbelu min, vë hu fil akhirat i minë lë khasirin, thëtë Allah Azogjel. A i sili lypë fejë tjetër pas islamit, fëla ju këbelu min, nuk i pranu të ati, thëtë Allah Azogjel. Vë fil akhirat i minë lë khasirin, thëtë hu minë lë khasirin. Dhe në akhirat, kam e qenë prej të devjumë, përshka këse e kam uhu, një pejgamber të Allah të zëgjën, një libër që Allah të zëgjën, e vullos shpallin e ti në tokë. Këto e në disa dobi që ne u mundu më nëzjerë nga kjo dërsi ma dhe i sahabëve të ndërshëm, e lusë me Allah në zëgjën që në bashkon me këta njerës të mdhajnë një gjenet, këto dobi që nëzjerë me nga këtë dërsi, këto dërse të cilat shumë shpesh lidhen me jetën tonë, tjenë shëmbulltyr edhe model se si na ti qasemi. Ti qasëm i fesë Allah të azze vajal, e lusëm i Allah të nafal neve dhe ju, sallallahu ala nëbijën e Muhammed, wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.